Vendimi sotëm shënon shëndrimin në realitet të ëndrës më të bukur të trive shqiptar, të qytetarëve shqiptar. Ky vendim para së gjithash dhe mbi të gjitha është vendim besimi. Ndaj këtij vendi, ndaj këtyre qytetarëve, ndaj kësaj shoqërie. Ky vendim është fund e krye i merituar. Vullosja e këtij vendimi jashtëzakonisht të pritur për një kohë shumë gjatë. Sot e bën këtë ditë një ditë të shënuar në historinë e të gjitha përpjekjeve të këtij vendi dhe të shqiptarëve shqiptareve për të bërë pjesë Evropës dhe për ta pasur Evropën pjesë të jetës së tyre pas një pengesë dhe më në fund pa vizat.